kundështuar dhunën dhe mazhorancës e cila si pas jush ka rrëzuar komisionet hetimore me dhunën e kartonave, të paktën kështu thoni ju. Pyetja ime është kjo, çfarë qëndrimi keni për degradimin e seancës sotme, pra ku shikoni këtë pamje, një dhe çfarë mendoni edhe sigurisht për dhunën e ushtruar ndaj deputetëve të Partisë Socialiste Sinaj? Shiko, kjo është në fakt pasoj e cila ka një shkak. Shkaku është dhuna trejavore e ushtruar ndaj deputetëve të opozitës, ndaj grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ndaj opozitës në tërsi, ku në një rast pa precedent, për herë të parë, është mohuar ngritja e jo vetëm tre komisioneve hetimore që janë kërkuar në këto tre javë të fundit, po në total deri tani kanë qenë 8 kërkesa që janë të gjitha të bazuara në kushtetut, që i ka detyrim mazhorancat i miratoj, për të ngritur komisionet hetimore për çështje që kanë rëndësi etike për vendin, për cilat opozita ka paraqitur kërkesën në zbatim të ligjit edhe të rregullores kuvendit dhe të kushtetutës dhe ka marrë përgjigje negative. Nga ana tjetër, vjen si një eskalim i një situate ku për herë të parë, në mënyrë të paprecedent, kuvendi merr atributet e opozitës, ku për herë të parë kryetaria e kuvendit ka ikur nga, i është shmangur detyrës saj, dhe ka dalë në interpretimin e rregullores dhe statutit Partisë Demokratike, dhe cakton ajo se kush është kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dhe cakton ajo se kush është antari dhe kush duhet të jetë antari i opozitës në Komisionin për Reformën Zgjedhore. Duke parë këto ngjarje një pasnjëshme që janë të paprecedenta, në fakt kemi mbritur ke një shfaqje e sotme që askush nuk e dëshiron, sepse në atë sallë do duhet ketë ballafaqim për të folur për problemet e qytetarëve pa diskutim, për ligje, për të ulur taksat në këtë vend, për të ulur varfrinë dhe për të ndihmuar qytetarët, por në momentin kur të pamundsohet çdo hapësirë dhe çdo liri në parlament, kur ka një dhunë permanente ndaj deputetëve të opozitës, sigurisht që do të shihni dhe pamje të tilla që në fakt vinë në vazhën e një aksioni paktin pas që ka lajmëruar opozita javën e shkuar, ku me çdo çmim, me çdo kosë, me çdo mas, ato do të përballen deputetët e opozitës me mazhorancën, me Lindita Nikollën, e cila sot tashmë nuk është më kryetare e kuvendit, por është thjesht një zëdhënëse aty e kreut qeverisë, e cila tashmë ka marrë përsipër dhe interpretimet, po të them edhe një herë. E kuptoj. Ne do vazhdojmë rregullores të statutit të Partisë Demokratike. Që nuk i takon. Po ideja është ku do të çojë kjo gjë? Pra, këto skenar, siç e quajmë pra, destruktiv, janë gjithë. Jo, nuk janë destruktive, destruktive është që të titi mohosh drejtën opozitës që të ngrejë komisionet e morë. Destruktive është se parlamentit destruktive, të paktën destrukturon, i bie që të jesh një opozit, i bie që të jesh një opozit fasad, në momentin që shkon aty, deputetët në fund ditës forcën e fjalës kanë. Të vetmen gjë që kanë opozita ka fjalën në atë parlament. Dhe në momentin që i mohohet dhe fjala, në momentin që i mohohen të gjitha të drejtat që ja garanton kushtetuta, sigurisht që deputetët do të kenë një reagim shumë të fortë, sepse kjo është një sjellje e përsëritur tashmë në këto 2 vite. Unë kam patur mundësinë të isha vetë deputet në atë sallë për 2 vite në drejtimin e Lindita Nikollës dhe them pa pikë më dyshje që ka qenë një drejtim disaster në gjitha drejtimet nga ana Lindita Nikollës dhe për herë ka shërbyer si një funksionare e lartë e Partisë Socialiste dhe jo si kryetaria e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, që duhet gjitha garantoj pikëspari ajo të drejtat që kanë deputetët e opozitës vendit. Keq mirë, ajo opozitë aty është votuar për të bërë opozitë, për të bërë opozit me mazhorancën dhe jo për të qenë aneksi mazhorancës. Kështu që i vjen kjo mirë Lindita Nikollës, i vjen kjo keq Edi Ramës, është çështje që kjo nuk i intereson qytetarëve, që sigurisht do duan aty që të ketë një llogaridhënie, po në momentin që të them dhe një detaj tjetër. Pa? Në të paktën 90% të seancave plenare nuk e sheh kryeministrin të vi dhe të jetë pjesëmarrës në parlament. Pra mungon debati, mungon llogaridhënia, mungon interpellancat që janë kërkuar për herë me kryeministrin, ai refuzon të shkojë dhe të paraqitet para deputetëve. Askush nuk e do, po edhe një herë, këtë që kemi parë sot, këtë situatë, askush nuk e kërkon dhe askush nuk po avokon që situata të tilla të ndodhin në parlament. Por, në momentin që të zihet çdo hapësirë, e kuptoj. Sigurisht kur je deputet i opozitës do përballesh. Sigurisht këto nuk janë pamje që ne shohim për herë të parë në parlamentin shqiptar. Her pas here opozita gjithmonë kanë akuzuar mazhorancat për dhunën e kartonave, kanë akuzuar kryetarët e parlamenteve për dhunën e mikrofonit. Pyetja që kam për ju më tiri është kush ka të drejtë? Opozita që deklaron se është detyruar bllokoj seancat sepse nuk ka MZ, praktikisht nuk ka MZ, nuk dëgjohet, nuk zbatohet rregulloria, nuk zbatohen ligjet, apo mazhorancat që akuzon opozitën për skenar për të prishur seancat e parlamentit?